Mirëmëngjesi. Në fakt, deri ditën e enjtë pritet që territori shqiptar të jetë mbi zotërimin e motit të paqes dhe ndrueshëm. Duke bërë që her pas here të kemi zhvillime të vranësirave të cilat do të gjenerojnë rreshje. Ditën e sotme, në fakt, pjesa e dytë e ditës do të sjellë përmirësim të përkohshëm të kushteve të motit, por sërish dita e martë do të sjellë zhvillime të vranësirave në pjesën e dytë të ditës, do të jenë më të dukshme duke krijuar edhe mundësira për rreshje shiu, pritet të kemi her pas here edhe rrebeshje. Pastaj për këtë ditës së mërkurë dhe ditës së enjtë do të kemi sërish zhvillime të vranësirave të cilat do të gjenerojnë rreshje shiu më të dukshme do të jenë në zonat veri perëndimore duke bërë që të kemi rrebeshje shiu të shoqëruara her pas here dhe me minimizim lokale ere. Pastaj për këtë parametrit e erës, sot nuk do të jetë problematik, por ditën e marrë, ditën e mërkurë pritet të jetë her pas here shumë e fortë dhe duke bërë që të jetë me shpejtësi edhe mbi 70 km për orë, duke bërë që të shfaqet problematik her pas here për sa i përket trafikut etar. Kemi dobësim të parametrit e erës duke filluar nga dita e enjte dhe në vijim.